ka mjaftueshëm kapacitete profesionale. Po. Për të administruar në përputhje me ligjin për tubimet. Bra tjetër. Çdo lloj tubimi, bra tjetër. Edhe për të mbrojtur institucion. Patjetër më. Patjetër. Dakor. Paska qen dashë edhe janë nga ju. Janë përdoret nga ju nuk i ka. Qindra e qindra zyrtar policor. Kujto pakulsit, lutem. Prej shumë vitësh që militojnë rreth të policisë shtetit, që din ti dallojnë. Po të pyes për gjë tjetër, po them gjë tjetër. Ti po pyet a pati armë, a legjitimon futja e policisë? Thashun atë, ja shikon si fletin konshi. Dhe unë të thash gjë tjetër gjë. Sot ju si qeveri akuzoheni se keni bërë një puç kushtetues duke marrë policinë e shtetit që është policia shqiptarëve. Gjëra ta shohim. Se ke parë ti policinë brenda rrethimit parlamentit sot? Jashtë rrethimit parlamentit. Brenda rrethimit ka gjerë. Nxirë tash rrethimit, nxirë më tash. Ka ndje garda, shiko. Nxirë më tash. Po më lave këtë, nuk kam nuk kam misione. Ose kam pa, nxirë tash shofim. Moj garda, garda, të lutem zotë ministër. Unë kam qenë në sallë parlamentit. Për ti ta pash. Ja ku janë këtu. A se ke parë? Mirë, thonë se ka parë. Parlamentit nxirë të parë. Po se ke parë. Ku është kjo pamje? Kjo është brenda, kjo është ku? Te hyrja nga ISPD-ja. Jashtë rrethimit. Jo, si brenda rrethimit, jashtë perimetrit të shkallës kryesore, më. Jashtë perimetrit të parlamentit, Arion. Duket brenda, duket brenda. Arion, shikoj ku e kem. Arion, të lutem. Shikoj ku e kem. Të lutem. Ja, më ofrosh sa pamje të tjera. Ja, të tregosh rrethimin e jashtëm të sallës parlamentit, do të përgjigjesh. Trau, për te trau te rrugë Elbasanit ishin protestuesit. Ke trau, ishin protestuesit. Parlamenti është brenda dhe këta ishin brenda. Është plasja me policinë. Mos mor burse, mos mor burse. Xhiri pamë tashofi madh, është xhiri tashofi madh. Mirë, po pse me deputetët policia? Se kur ka protestues ju duhet të jetë fare krita, duhet të jetë fare. Parlamenti ajo di shumë mirë, ruhet nga garda. Ti ke futur policinë sot brenda parlamentit. Policia është e shtetit, nuk është e pushtetit. Janë gjëra teknike tani këto. Brenda rrethimit të parlamentit. Po pra. Brenda rrethimit e gardën e Republikës. Brenda rrethimit ai zotëri. Jashtë rrethimit të parlamentit. Vare policinë. Ruajtja e institucioneve. Patjetër. Ruajtja e institucioneve. Ka qenë brenda. Dhe futja e qytetarëve brenda institucioneve. Ka qenë brenda policisë së shtetit. Nuk ka qenë brenda njëherë. Kështu që Jo. Ajo pamje që më treguat aty është jashtë rrethimit të parlamentit sallës. Unë kam qenë aty qytetar. Unë kam qenë aty. Ja, është ja. Është brenda ja, ja. Po është brenda parlamentit, po ja ku e ke. Ja ku e ke. Ja ku e ke policin brenda. Urdhro. Ora të lutem. Policia brenda. Ora të lutem. Ja ku e ke furnizhën brenda. Ja ku e ke. Ora njësia speciale e gardës apo. Në shë ja, s'ka njësi speciale e gardës me këtë skafandër. Garda mo garda. Po gënjen garda. Ja, ja, policia ulsi. Mbaj se do bësh meme për këtë. Ja mor ja ku e ke. Mbaj se do bësh meme. Ja, ai moment tani edhe një. Si do, nuk bëm me në brënda. Nuk bëm me për gënjeshtra. Nuk bëm me për gënjeshtra. E ke policin brënda. Nuk bëm me për gënjeshtra. E ke policin brënda. Me për gënjeshtra, me për gënjeshtra bëhen ata që justifikojnë dhunën dhe karigët hedhur kolegëve. Ata janë me për gënjeshtra. Ja ku e ke. Ajo është abuzim me mandatin e deputetit. Grida. Ajo është abuzim brënda parlamentit. Po pra ta konfirmojmë këtë gjë. Mandaloni një moment më përpara. Dëgjoj, ne kemi informacion. Unë të thrisni, fal. Zoti do të thrisni ke 50 metra brenda më grita. Grita, brenda më traun e ke këtu. Trau shtë. Grita, trau shtë. Nuk kam ardhur, nuk kam ardhur të flas për këtë unë tani. Kjo fut policia, nuk kam ardhur të flas për këtë. Flasim ne, flasim. Po ai ti duhet të shqetësohesh, ti duhet të shqetësohesh për jetën dhe integritetin e deputetëve atje. Që shkojnë të bëjnë detyrën. Jo, unë shqetësohem për që shkojnë të bëjnë detyrën. Puçin kushtetues, më shumë nuk duhet të për deputetët që dënohen për fjalë goje. Shqetësohem për puçin kushtetues për Olta Gjaxhkën. Ti thoni gjykatës kushtetuese merr vendimin dhe i dhen kosh plerash. Se do vesh të stra në Bruksel dhe do t'i thuash demokracia ime funksionale është me policinë kuvend, me deputet dënuar për fjalë goje, me puç kushtetues për Olta Gjaxhkën, me liderin e opozitës Burg. Këto janë çështjet. Dhe me gjitha këto që thotë. Këto janë çështjet. Ata pranuan me 15 tetor tulën me ne, ëh? Edhe ti ata nga halli ora ministri. Fatkeqësi e madhe që s'ka ministri dhe kanë nga halli. Fatkeqësi që çfarë po bën humor? Jo, s'po bën humor, po bën me këtë. Jo, më jo. Me atë që futi dorën te patllake, e pe atë futi dorën këtu, pa jo. Dhe sinqerisht, po jam nga zyrtarët e Brukselit tonë Tiranë. Që po ta thash me 15 tetor, me policinë, me gardën, me dhunën, me parlamentin, me luftën civile në Shqipëri. Por mos e merr përsipër se do vesh të spak për këtë. Të kanë çuar në spak PD-ja për këtë. Futjen e policisë sot në institucion kushtetues që nuk e ka fare të drejtë, keni vajtë spak. Po kjo është zgjidhja pra, ti drejtohesh institucionit. Prandaj mos e rëndo, mos e rëndo duke thënë që s'është policia, mos e rëndo qeveri. Arion, po s'min ti mi donë mu bre. Unë ti mi dojë. Po jo bre burë. Po jo bre burë. Mundet të në të lutëm. Ku pushteti jotë, të ti ti mi dojë një gazetarë. Të lutëm. Ministri të në spak, në prokurori ku të dushti. Më në fund, nëse kam vendosur ta qenë në spak, kjo është një shenjë mirë. Kanë çuar, kanë mbaruar ajo punë. Është një shenjë mirë. Kanë çuar, kanë mbaruar. Që ju besojnë institucionet. Po flistim, po flistim. Edhe ju besojnë institucionet drejtësisë.
për demokraci. Sepse kur nuk ju konvenon, ju pëlqen drejtësia. Për shtetin ligjor. Por ju duhet shkenjë drejtësia. Mirë, mos vika mirë pranë shkon spak. Mika shumë mirë. Ta zbardhë spaku. Jo të mos atë. Shkel ligji për tubimet? Po jo të mos atë. Shkel ligji për rujtjen e institucioneve? Patjetër, e ke shkelur. Ja pra ta hetoj drejtësia. Shumë mirë. Po çfarë thua, më është në mes të ditës. Është në mes të ditës. Tani po bësh dhe prokuror ti. Më fal lutem, ti po bësh dhe prokuror. Shikoj se na kanë parë, na ka parë gjithë Shqipëria sot që policia ishte brenda. Ore gjithë Shqipëria shef. Nuk e di. Gjithë Shqipëria. Nuk e di, po kjo pastaj. Gjithë Shqipëria dhe fëmijët e këtij vendi shohin edhe çfarë barbarizmi është bërë aty. Kjo shpjegon shumë. Duke djeg karikët e parlamentit. Kjo shpjegon. E çfarë se do të karikët? E çfarë do të karikët? Vetë do t'i paguaj. E ti përjashtosh ti 60 ditë, 40 ditë. Përjashton rregullore. Çfarë parlamenti ke? Sapo të pyeti. A të pyeti Grida, të pyeti tha si do ta shtensionosh situatën se ti ajo der do vesh, ajo është. Hajde. Si bujrim, bujrim me policinë. Ska qeveri teknike. Edhe përjashtim, ska qeveri. Ti ke mbyll kuvendin më. Qeveri teknike ska. Se ska kaq. Ska. Se ska. Se u dha Maqedonia pse ka? Jo, si ishte qeveri teknike. Ishte me qeveri me Tiranë. Ua, qeveri teknike. Ishte qeveri me Tiranë. Ishte ministri i Tiranës, më lutem. Ska qeveri teknike me kryeministrin e Tiranës. Ai ishte qeveri. Ja, po thuaja pra ishte qeveri teknike. Dhe edhe di pse u dha në 2017 Grida? Pse? Sepse kishim një krizë me aleatin ton politik për shkak të reformës ndërtesë. Ishte bloku vetingu dhe Edi Rama jo tha, bujrëm, merrni gjithë ministrit që doni, gjithë drejtorit e përgjithshme, po më zhbllokoni reformën ndërtesë. A si ishte kjo voto vetingu? Si ishte kjo fare? Pse nuk e thot ai këtu që në 2017-ën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike sot ishte ministri Edi Ramës, ministri i drejtësisë Edi Ramës. Po qeverisë teknike, jo ishte qeveri teknike. Si ishte pra se ska qeveri teknike, ska qeveri teknike me kryeministrin në detyrë. Nuk hyn në zyrë Edi Ramës. Një ditë. Mirë. Ajo nuk ka me determinacion më burë. Lore, do të di shumë mirë tani. Sulo që jemi të vërtetë. Qeveri teknike, qeveri teknike. Ne pranoj PD qeveri teknike. Problemi PD është qeveri teknike. Tani un nuk hyn në zgjedhje se nuk e mundi dot Edi Ramën. Qa do? Do pushtetin pa votën, ta voli? Bëjmë e pëdën këtë. Si? Bëjmë e pëdën këtë. Jo, nuk është shtu. Por një moment. Më falë. Mirë. Bëj këtë negociat me pëdën, po them. Apo mbron teknike. Apo mbron interesat e opozitës sot tiku. Jo, fare, fare, zero. Un po denoncoj çfarë qeveria i majoranca juaj ka përdorur kundër parlamentarizmit. Ka fut policin parlament. Po për pjesën tjetër parlamentarizmi shqetësohti? Cilën? Për pjesën tjetër ato që shkon bëjnë detyrën aty. Cilën? Ato që shkon bëjnë detyrën. Do që karikët e tjetër në 60 ditë. Do të Shqipërinë në Bruksel aty në 15 tetor. Jemi votuar nga populli që kemë sallë parlamentit, jo që kemë të rrifemi me njëri tjetër. Jo, të futesh për justifikon. Ti ke vajtë sallë parlamentit dhe ke bërë push kushtetues për ata gjaxhkën. Ti po justifikon. Ju si majorancë, ju si majorancë, ju si majorancë i keni thënë gjykatës kushtetuese unë ta grisa atë dhe atë kosh plerë. Ti mund të quish mos bindje civile dhe vajtin atje ke selia po sos, se kështu keni dalë u tani. Hodhëm ca molotova, ti po kalun bëm një gjiro. Nga e dikte, nga e dikte, se unë se thash këtë, nga e dikte. Po përdesa justifikon këtë dhunë në parlament. Me deduksion. Pa tjetër që Ursi, të bëj një pyetje fare minimale? Po. Ato karrige se më bën çudi, domethënë, përveç ka ndodhur merë tjetër që janë përjashtuar 2 muaj deputetët në historik, ti kujton që unë skuqaj. Janë ndryshimet e rregullorës, pra, rregulloria e re. Që ka shfuqizuar kushtetuesi. Tani, ne të dy e ndajmë marrëveshje fjalë. Ne të dy kur ishim parlament, rregulloria që kemi patur të përjashtonte maksimumi 30 ditë. Maksimumi 30 ditë. 30 ditë. Domethënë tani ka shkuar 60 ditë. Rregulloria e re. Ursi, e majorancës. Dgjaj. E ka quar përjashtimin 60 ditë. Rregulloria vullnet politike. Ky është hap demokratik, domethënë. Si? Ky është hap demokratik që është Nuk është hap demokratik, dhe mos shiko, të lutem. Unë nuk po përliq, nuk po përliq a është hap demokratik apo është hap demokratik. Pra, rregulloria e re është bërë nga 30 ose 20 60 ditë. Po si mundot të ketë një bashkëtesë sallë parlamentit kur ti lërë djegën e kare, i morën, i nxorën jashtë i dogjën.